Horoskopi ditor, 20 djetor, 2023, para i vjeve, edhe, dashi. Edhe pse rutina do të mbizotroj gjatë gjithë, gjithë kohës në jetën të uaj në qift, duhet thona jo që duhet jetë me e ikulibruar dhe jo problematike. Merë një gjera se si duhet të vinë. Nga kraut tjetër, do tjetë akoma më mirë që të pranonit vërtetën ashtu si kurse është në jetën të uaj në qift. Shenja e dy zodiakale, demi. Ka shumë mundësi që mërdënja juaj në qiftë të kalonjë në një faz delikate ditën e sotme. Mundohuni që të hapë një rrugë dhe të toleroni sa më shumë në mënyrë që gjyrat të mosmarin të atë pjetën. E rëndësishme është që të përkushtoni në botën profesionale dhe të keni më shumë ambicia. Parashikimi për binyakët Jeta juaj në qiftë nuk do të hecë si më parë ditën e sotme. Do të keni probleme me partnerin të cilat do t'jen për fatë e ke Mendohu një mirë për atë që do të doni të bëni dhe kur të merë një vendima. Biti gjitha, do t'jeni shumë të menduar mirë dhe për gjdo fjalë që do të thoni, pasi mund të të sënoni integrimin e mardhënjës tuaj. Gafordja Venusi do e privilegjoj jetën tuaj në qift gjatë gjithë kësaj dite. Do t'atë shoni dhe më te i lidhjen duke kryuar dhe duke marrë vendime godë rëndësishme. Gjithashtu dhe nga ana profesionale do t'keni një progres dhe do t'fitoni më shumë para. Luani, bugjetin do të amenagjoni se me shumë kujdes do të keni dhe më shumë mundësi për të kryuar dhe më shumë hapsira për vetën tuaj dhe do të mundeni të keni i mënyrë për të mos patru probleme as ditën e sotme për as dhe më vonë. Mos shpjegoni gjëra të kota, e rëndësishme është ju të ndjeni mirë me vetën tuaj dhe të jeni të hapur dhe për të patru më rëdhënjë të reja. E rëndësishme është gjithashtu që të jeni të pajqët me familjen dhe me hapa që do të hidni. Virgjëresha Ndjenja e të ndryshme do të përzihen sot jetën në jetën tuaj në çift dhe gjërat nuk do të ecin ashtu sikur se ju kishte të ndëruar. Mos bëni gabim të tregoni kokë fort. Si shenjë zodiakale jeni të përfaqësuar me shenjën e kokëfortësisë, por virtyti që ju karakterizon nuk duhet që të jetë i mbuluar në të gjitha aspektet e jetës, përfshirë këtu në botën profesionale por dhe familjare. Peshoria Venusi do t'ua zbukurojë dhe më shumë jetën tuaj në çift ditën e sotme. Me partnerin në krah do merreni vesh për gjithë shka dhe do t'jeni të gatshëm për të bërë ndonjë çmenduri të, të vogël. Mund të konsistojë në një dalje jashtë shtetit apo dhe diçka e minutës së fundit. Megjithatë do të jetë diçka e mirë për të patur eksperime me partnerin tuaj për të patur dhe më shumë prosperitet për marrëdhënien tuaj. Akrepi. Pas një periudhe delikate që keni kaluar në jetën tuaj në çift, sot më në fund do të rilind dielli. Komunikimi do të rivendoset sërish me ju dhe atë që ju keni në grafi partnerin potencial. Është shumë e rëndësishme të përkushtoni në botën profesionale pasi ky sezon do të jetë një sezon i cili do të jetë i përkushtuar gjithashtu dhe në botën profesionale duke ditur dhe mundësitë. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetar thuhet se do të keni një partner i cili do t'ju shpreh pa pushim ndjenja gjatë gjithë kësaj dite dhe do të ndjeni një mrekulli në krahët e tij apo të saj. Mbrëmja do të jetë emocionuese dhe shumë e këndshme. Duhet jeni konscient se dhe një ditë më pas duhet të rifilloni punën për çdo të mundur. Britsjapi. Asgjë katastrofike nuk ka për të ndodhur sot në jetën tuaj sentimentale. Në orët e para të ditës do të keni disa debate, por gjithçka do të zgjidhet sa hap e mbyllsit. Kjo të ndoshta do të ndodhi dhe nga pakujdesia juaj, por durimi i partnerit ose partneres suaj ka për të bërë të mundshme që të keni një zhvillim akoma më dhe më të madh. Njëri prej dy palëve do bëj më shumë të mundur për mirëkuptimin në mënyrë që lidhja të avancojë. Ujori Mardhënja një çift për të ju të dashur ujor do të jetë deri diku tolerante, por dhe të e komplikuar gjatë kësaj dite paralelisht. Do të thurni një shumë gënjeshtra kundrejt partnerit dhe kur ata të dalin në dritë, nuk do dini se si të shfaqësoheni. Këtë do të një ditë vështirë, por duhet të mendoheni që nuk duhet të manipuloni. Peshit. Klima ujore do të favorizojë të imasi jetën tuaj në çift gjatë gjithë kësaj dite. Do të merreni vesh për çdo gjë me partnerin tuaj dhe marrëdhënia juaj me të do të jetë fantastike. Do të jeni të kujdesshëm në lidhje me zhvillimet tuaja, dhe të cilat në fakt do të jenë të zhvilluara dhe në botën tuaj profesionale. Dhe duhet jeni të përkushtuar dhe të shikoni se më përpara Do të jeni dhe akoma më të fortë